Dhe më thonë, sektori jonë ka qenë sektori ma i goditur. Kur them sektori jonë, dhe më thonë, jenë shumë hotelier, gastronom, estrada, dekoret, dhe më thonë që jenë përfshirë këtu dhe kanë qenë të diskriminuara. Politika e qeverive të kaluara të shkura, kanë qenë jo të mirë dhe jo produktive, nuk kanë menduar domethënë për këtë shtres, dhe ne kemi qenë të përsekutuar, duke në mbyllë ne, duke hapë kufirin, dhe buxheti i Kosovës ishte në shprazje, dhe buxhetet e shteteve fqinje me lekte e kosovarve domethënë u plotësoshin dhe dytë këshijat ishin, ne ishim pa punë dhe dyta u importoi edhe virusi prej anej. Dhe më thonë, është për të ardhë keqë në sezonin e verës, kur mërgjitarë tonë kanë ardhë, Kosova unë bëllështë, dhe ne nuk ishim mundësit të punëve. Dhe sektori dasmave, estradave, dhe më thonë, të salave të dasmave, ka qenë, është në haltë madhë. është në haltë madhë, që ato kishin abonime shumë të madhë, dhe më thonë, rezervime për dasmat. Ju deshtu në gjitha. Ato kishin investu jashtëzakoni shumë. Dhe më thonë, për të përgatit për sezonin, deshtoj, ato u futin në borxhe të jashtë zakonshme, dhe më thonë, dhe shteti nuk deshi t'ja di, se shteti fundi në qofse të mbyll, atër duhet të subvencionoj. Për fat keq, edhe mbylli, edhe përsekutoj. Dhe më thonë, ka qenë diçka që mos u përsërit ma. Dhe problemi me shtetin ka qenë ky, se shteti ato birokrat ton, ta quaj kështu me plot gojen, ato i mershin rrogët, dhe bukën e fëmijëve tyre ja u çojshin domethënë nga taksa pagusit. Na jemi taksa pagusit, na që punojmë për to. Domethënë, kurse punëtorët tonë kanë qenë pa bukë. Kur thëmë tonë, domethënë në fushën e hotelirisë, gastronomisë, stradës, salave, dasmave, dekoreve, në shumë bërë, se kjo fushë është një industri e gjërë, dhe e përmledh shumë sektorë domethënë të kësaj fushë që punojmë me këtë punë. Unë po i tregoj vetëm një fakt. Vetëm me dekoret, Gjatë verës, ne kemi edhe departamentin e dekoreve. Dhe një subjekt që është antari joni, ka mbi 50 student të punësuar. Imaginoni isha dhe të të shi. Ato student... Nuk janë punësuar kur ata gjatë verës? Absolutisht jo. Te kjo pik, keni ndonjë kalkulim, sa është numri atyre që kanë humbur punën, apo që nuk janë punësuar gjatë sezonës e verës, dhe sa janë humbjet e këti sektori? Humbjet jenë të palogaritshme, absolutisht, ne kemi mbi 12.000 subjekte dhe më thanë të regjistruar në Kosovë. Ta shë imaginoni, nga këto 12.000 subjekte, jënë mbi 25.000 të punësuar. Dhe pa exageru, për me statistikane që i kemi rrët 30% vetëm kanë falimentu. Pa u fut në këtë pjesën e halëve të tyre dhe më thanë që shumë nga to jënë me kredina, shumë nga to kanë qenë me qira dhe më thanë që i kanë pas objektet, që i kanë pas dyturime, ka shi pares dytë, tretë, ku të dihun dhe më thanë, dhe jënë të dhu në problemet të mëdhaja. Problemi ka fillu jo me mbyllin, problemi ka fillu me hapin qenë qëshorë. Qa do thotë kjo? U hapë, dhe më thanë, dy mojë mbyllë gjithë, nuk dishim, ishim në një eufori dhe më thanë që nuk dishim se qa pëndodhë. Kurse hapja qëshori, këtu i ka thedhu problemet të mëdhaja. Hotelet, restoranet që në hapë, filluan punën nga zeroja. Klient nuk kishin, se kosovarët mësyn detin, bregdetin. Dhe është për të ardhë keqë, ne kemi një njësi tonën magri në Rugovë, në Korik nuk ishë gjeshe 5 vete. 5 vete, 5 musafirë dhe më thonë, nuk ishin 5 turistë. Diaspora nuk erdi, deshtu në dasmet, deshtu në hengjet, dhe më thonë, kjo është, ishte dishka... Zotë në gojtë dekoret, ne pikrisht kemi realizuar një kronik me një kompani që bën dekoret dasmash apo a hengjesht të ndryshme.